Ashtu në mbrëma në salën e kinemas Pogradec mbajt koncerti vokalo instrumental i cili është i treti në fushën e gjinisë në muzikës klasike, ku sjell një frymë të re në këtë fushë pasi janë fëmijët ata që kanë qenë në rrethet që zhvillon qendra kulturore e fëmijëve. Pjesëmarrës në këto koncerte kanë qenë edhe këngëtarja soprane Alicia Basholli bashkë me kitaristin Ersi Garzerma dhe në filharmonik Ilerian Dute. Ky koncert u realizua pas një pune disa mujore nga udhëheqësi artistik profesor Pëllum Pramollari dhe skenar Eva Qeriçi. Ky koncert nuk do të jetë i fundit nga qendra kulturore e fëmijëve pasi aktivitetet të tilla nuk do të mungojnë Pogradecit.